Prokurori Nikos Antonarakos i qytetit Amfisas, që ka juridiksion mbi burgun Malandrinos, ka kërkuar arrestime për vrasjen e të burgosur shqiptar Ilia Kareli, i njohur në Shqipëri dhe me emrin Gëzim Kume. Siç shkruan mediat greke, vrasja e të dënuar shqiptar do të çojë në arrestime në burgun e Nigridas, pasi çdo ditë më shumë hetimet janë duke u përqendruar në këtë institucion. Drejtoria e punëve të brendshme është duke bërë hetime intensive që përfshin të gjithë oficerët korrektues të policisë, roje dhe 10 njerëz që kanë qenë në kontakt me të burgosurit në rrugët e burgut të Malandrinos, gjykatën, policinë e departamentit të ITE-s deri në qelinë e ditë të fundit në burgun Nigridas. Në mënyrë të veçantë, hetimi po bëhet për fundjavën 25-27 mars, që janë dhe ditët kur mendohet se Kareli është masakruar duke u rrahur. Siç shkruan media greke, Kareli është rrahur në vende të ndryshme nga persona të ndryshëm dhe për këtë qëllim duhet të identifikohen të gjithë autorët ku po bëhen kërkimet e gjëra dhe njësëri marrësh në pyetje për të ndarë përgjegjësitë. Në të njëjtën kohë, një hetim disiplinor është urdhëruar dhe nga Ministria e Drejtësisë së Greqisë, në përfundim të të cilit do të ketë edhe ndëshkime për personat përgjegjës.